Që mendon për këto katër kërkesat e Bashës? Në primej se njëshin, vërtet që Rama unë biste. Po shfarë ndodhi? Rama në rrëzë zjedi. Bleu votat, bëri ato manipulimin masiv që e reflektohen raporti ose bëhë divit fare qartë. Partia shtet, tot, manipulimin votave. Të janë dy bazat e fitores e Tiranës. Blerje e votave. Të cilat do ndodhin prapë, pra ne nuk kemi një kryeministë që nuk e ka vullnetin politik për të bërë zgjedhje. Si do që tjetë kodi. Kodi nuk e stimulon asë një kryeministër për të vjedhur zgjedhjet. Nuk e thot vidi. Thot ndalohet. Abe, a i bë. Kjo është e para. E para penges, është ajo që të gjithë janë dakord në opozit besoj, që me Rama nuk bën zgjedhje. Kjo është e para. Apo me këtë që s'bën zgjedhje, a duhet të ulesh në reformë zgjedhore për të bërë ndryshime? Nuk e rrugë tjetër. Do ulesh pa tjetër në majorancën, pa i që edhemi me Ramës, për të bërë një ndryshime në kodin zgjedhore. A për mjafton garancit ndërkomtare për të bërë këtë gjë? Rasti 2020 të regon që nuk mjafton garancit ndërkomtare për të bërë këtë gjë. Sepse ndërkomtarët ullën në tryez të opozita me opozitën. Në ambasadë amerikane ishim duke firmosur, pasaj firmosën në zyrën e bashkimit Europian, një marveshje në 5 mars, një në 31 maj, që nuk e firmosi opozita, kuptot, dhe Edi Rama pasaj e prishin në datën 30 korik. Në 30 korik e prishin parlament. Në fundë farë, në sansë, në fundë. Pjemë zë me prishin 5 korik të...